Presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj ka zhvilluar këtë të premte një vizitë në Komandën Strategjike të NATO-s në Bruksel, ku ka zhvilluar një sër takimesh me zyrtarë të lartë të aleancës ushtarake. Siguria globale, ajo në rajonin e Ballkanit Perëndimor, si dhe roli i Shqipërisë për paqen, ishin çështjet ku orientuan diskutimet. Presidenti Begaj përsëriti pozicionin e Shqipërisë në aleancë, duke nënvizuar se do të jenë gjithmonë aty sa herë të ke nevojë. Si kundër e ka dëshmuar me prezencën e saj në misione dhe operacionet e NATO-s në Afganistan, KFOR, Letoni, Bullgari, Irak. I dhuroj President i Republikës dhe Komandë i Përgjithshëm, flamurin shqiptar i cili është varë vit në këtë komandë nga 1 shtatori 2023 dhe me 31 dhjetor të 2023. Nga ana tjetër, Presidenti Begaj vlerësoi në veçantë investimin që NATO bëri në bazën aerore të Kuçovës, që u inaugurua vetëm 4 ditë më parë dhe theksoi se Shqipëria ofron dhe mirëpret angazhimin dhe investimin e NATO-s për të zhndërruar portin e Proto Romanos në një bazë detare të saj. Me rastin e 8 marsit, Presidenti Begaj dhe zonja e parë shpërndarë në mënyrë simbolike lule për ushtaraket e ushtrisë shqiptare dhe të NATO-s, duke i uruar kështu festën të gjitha grave dhe vajzave.